Ta shfatë mirësishtë kjo mrekulli e basketbolit që po e ofronë në përgjithësi dhe specifikisht Mitrovica, më nuk po është e, një lajmë për arsye se jemi tu e po në vazhdimësi që kjo qytet por nën me ndjenjen edhe me dashnin e madhe për natyrisht edhe për sportin e basketbolit, po për klubin ikonik të tyre. Ajo e mira që ishte në këto finale, ishte edhe njeri këthim, një rikëthim, një plëtsimi ati vakumit që e ka pas palat i rinis në Prishtinë, me qenëse jo jo shpesh është mbush me tifoz, këto ndeshje finale, tu përfshi natyrisht edhe rivaliteti cili është mes këtyre dy skuadrave, e kanë mobilizu me një farforme edhe klubin e Prishtinës, po edhe tifozërin e Prishtinas, andaja jo atmosferë që dje ishte në palatin e Rinis, i ka mungu definitivisht kryo qytetit, sepse në fakt po bojët fjalë për klubin ma të sukses në basketbol dhe i cilin nuk do të duhe që mos të kishtë shikuesit në kësi për, kësiloj për masaj. Andaj, e ka rësuetu dje gjithë shka, sepse e, si rralë herë, palestra e palatit të ka qenë i jashë zakonshme një atmosferë fantastike dhe një presion e, për gjithë lojtarët, jo vetëm të trepë që si ishë musafirë, po edhe për vetë ekipin vendas, për arsujë se jo shpesh herë, ajo, ajo lej presionit shkonë në favor. kështu që unë jam knash dje me atë ndeshje, po them që i ka mungu shumë Prishtinës, një palestrë e stërmbushur ashtu, për dërisa për Mitrovicën po ka kohë që veç po jemi dëshmitar. që... Mirë po ishte edhe rasti rallë që kjo ndeshe pra të përcilët edhe në projektor gjigant, vitin e kalu me pat bo dhe pa. Golden Eagle Lulli jashtë po, mirë, po... Ate isha duke e thanë që po e ti, në, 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 në Mitrovic, jo, në Mitrovic nuk është më lajmë gjdo risi që vjenë, sepse e kanë dëshmu që ata jetojnë për trepsën, edhe nuk ka si a ljun në minatorit trepsa ose jo, në rastet të tila, si që ka qëndeshja e djeshme, me ka që shumë pesh, palestra minatorit në gjante, si përse nga qastin qast që të hynin lojtarët në palestër, për ashtu se ishte e stërmbushur, dhe ajo natyrisht është një ndjenjë e jashtë zakonshme, kështu që po, definitivisht një bukurie e jashtë zakonshme.